Rama njofton fest, por si është atmosfera në Selin Blu, basha takim urgent me Eduard Halimin, Teksa sa unë mëruan bi 90% e votave që deri tani zjerin socialistët fort se parë, nga Selia Blu nuk ka endë një ragim zyrtar në ditën e dy të numërimit. Krye Demokrati Lullzim Basha po ndjek procesin nga Selia Blu, ku kam bëritur që prej orës në të mëgjesit të sotëm. Më herët në zyrën e ti ka qënë edhe koordinatori i saqën politik Eduard Halimi, që ka qëndruar në një takime bashën për të pak 60 minuta. Mësohet se demokratët do të presin rezultatin final që me gjas do të publikohet në orët e mbrëmjës të sotme, dhe pastaj kreu i pëdës pritë të ketë një dalje për mediat dhe qëndrimin e ty zyrtar të partisë të ti. Nga nga tjetër manë të një statusi në rete sociale, Rama ka ftuar patronazhistët, koordinatorët dhe drejtuesit në sheshin Skënderbej për atë që ai e quan përqafimin e fitores. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Jeto shëndetshëm.